pluhur dhe gropa. Kjo është rruga që lidh fshatrat Debresh dhe Zdunjë, thuajse shumë afër qytetit të Gostivarit. Kalimi i mjeteve të rënda e bën më të vështirë për banorët që kanë përreth shtëpitë të tyre. Sipas banorëve, shqetësim mbeten gropat dhe pluhuri. Ekipi i televizionit Tuskane ishte në vendin e ngjarjes dhe ka parë nga afër se ku kanë ngelur punimet e rrugës, por kjo, siç thon ata, vjen të ngelet problem për banorët e këtyre fshatrave. Ku jemi tash në moment, e deri pas ku lidhët Zdunja me Gostivarin, ka qenë pak me copa asfalti, jo asfaltume, me gropa, me këtë dëzezat. Edhe ka dikundi 5-6 muaj që e hoqën asfaltin, gjoja se do asfaltohet, por piksaj deri sot nuk ka ku një send. Që unë shumë pak kom shpres se do të mundet bëhet dhe një send. Këta u shkatruan qeret, këta u kam kapërcin kamionat, këta u bëhet pjuni math, duhet ditë për ditë të t'lahë në gjamat, pastruat obori se nuk jetohet pi pjunit. A bashkë një rrugë, Dunë dhe Bresh, është një rrugë kryesore, që i lidhën fshatin Zdunjë, lidhën autostradën, edhe qytetin e Gostivarit. A ne duhet shkojmë në anën qeter të Breshit, duhet shkojmë për në Gostivar ose për Zdunjë, se këtu nuk ka shansë të luhet. Vetë une kam brit karterin e qerit para dy jave, të njëtën ku pas tre ditëve o prish qerit qeter, ala të lindët në parking. Ajo bo pikën e gropave. E këtu kush është fajtuar për mendimin tem, fajtuar është komuna. E tash komuna kuj, ka në pan fajtuar komuna, ato e din. Unë nuk du të din, ne e din që i kërkujmë për komunës. A komuna për kuj duhet të kërkuja, ajo probleme atyre. Kush e ka premtuar këtë rrugë? E ka premtuar kryetari aktual. Ndimon pak me emrin. Arben Taravari. Kemi qenë mledhje, të aj ka kaon, aj të një, ka dhonë premtime. Në ka thonë, para të bëhet kanalizimi, pastaj të asfaltohet rruga.